me ty. Sindi sulmon ish konkurenten se merë vëmendjen në krah të saj. Sindi Lotsi ka vazhduar me deklaratat e saj që bën shpesh buj. Së fundmi në një bisedë me ndjekësi, dikush i tha, Sara u tall me ty. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Në live-in e saj dhe e pyeti ku qëndron problemi me styre. Sindi nuk ka nguruar të përgjigjet madje të sulmoj ish konkurentën dhe jo vetëm që po merë vëmendje dhe famë në emër të saj. Me Sarën kam pasur gjithmonë raporte korrekte në kuptimin që kur ishim në të njëjtën rreth shoqërie u përshëndesnim dhe flistim. Nëse ajo vërtet e ka bërë këtë gjë në live-in e saj, pun për të, as më intereson, mund t'i hy muhabetit nga fillimi se jam lodhur nga njerëzit që duan të më përmendin emrin tim për një çik fam vëmendje, ka thënë Sindi. Ish konkurentja njihet për deklaratat e saj si brenda dhe jashtë programit, me të cilat ka shkaktuar shpesh debat me konkurrentë të tjerë si dhe me opinionistin Arjan Konomi.